Në studio tani jam me Peter, Shene dhe me Jurgen. Mirë se erdhë dhe do bëjmë këtë bisedë për të prezantuar këndin më të madh argëtues, Jurgen, si do ta themi? Nuk do të thoja vetëm argëtues. Argëtimi është një pjesë e madhe asaj që ne sjellim në Tiranë, por dhe një kulturë ndryshe për sa i përket aspektit të formimit fizik, të aktiviteteve, të disiplinave të ndryshme. Pra është, ju e përmendët pak më parë që thatë në rajon, por unë do të thoja që edhe në botë është një nga parqet më të mëdha të realizuara të kësaj natyre. Tani, çudia më e madhe është se ndërsa jetojmë në Tiranë e këto, kur ka ndodhur? Gërozësh gjithë kjo që se pretendosh një nga këndet e lërave më të mëdha në rajon? Është, aty është bërë një punë jo kolosale, por një punë gigante, domethënë një punë e palodhur nga të gjithë stafet, përfshir ata që e kanë ndërtuar, përfshir stafet tona që janë përzjedhur me një kujdes maksimal, pra gjithë stafi jonë vjen nga Akademia e Sportit, që i kemi dhënë një mundësit madhe dhe të rinjve të praktikojnë disiplinat që ato mësojnë, dhe mendojmë që do tjetë diçka që në Shqipëri do të cjeli një zhurmë të madhe, përsa i përket pjesës e argëtimit dhe për të kryer diçka ndryshe me bashditen. Është ka vajtur në maksimum, është diçka që fjalët nuk mund ta përshkruajnë 100% atë që ti mund të ndjesh në momentin që je aty. Është një adrenalin konstante nga momenti që hynë në ambjentet tona deri në momentin që del. Sa metra katror? Është rreth 5000 metra katror ambient. 5000 metra katror. Po dhe rreth 12 metra i lartë. 5000, po 5000. Po ku është ja se do ta zbuloj? Dhe vetëm kapaciteti i parkimit është 500 makina. Janë marrë masat, që mos të buar se shkonë në gjithë dhe dukra, po të parë në... Do me thënë, gjdo gjë është perceptuar që të ofrojë një eksperiencë unike që nga momenti që ti hynë, dherë në momentin që ti delë. Shanet, dhe qëfar forma shargëtimi, sportesh, mund të shtrohen atje? Yes, there's many different activities. Ka aktivitete të ndryshme që mund të bëjnë njerëzit aty, nga fëmijët, nga 18 muaj deri tek të rriturit. Që nga 18 muaj, domethënë 1 vjeç e gjysmë, se unë e thash 2 vjeç. Po që në fakt që nga 1 vjeç e gjysmë. Tre dhe në pes, pastaj kemi një event të dedikuar vëdhën për ato fëmit, pra aty mund të luand, aty ka murë ku mund të ngjiten. Është një vend e madhe tip palestre ku mund të luajnë fëmijët aty. Dhe më pas, në event tjetër, ne kemi shumë trampolina, me qindra trampolina, kemi mure ku mund të ngjiten njerëzit, kemi një vend ku mund të bënë si ninja, të bënë një tip trajnimi, kemi mund të merren me dodgeball, mund të merren me basketball, kemi një loj e cilë është 8 metra mbi tokë edhe mund të lëviz nga njëri anë e kraun tjetër, pas të kemi qëka tjetër që lëviz. Tani në ambjente të mbyllura, apo të mbyllura dhe të hapura të kombinuar? Gjdo gjë është në ambjent të mbyllur. Everything's open. But it's... është çdo gjë në ambient të mbyllur, pra asgjë nuk bëhet në natyrë. Domthonë jemi të mbrojtur, absolutisht. Po, patjetër. Çdo klient që vjen te Latitude që nga fillimi do të përjetojë të gjithë ndjesitë që ne ofrojmë. Kjo është Latitude, është një patent që ndodhet edhe diku tjetër? Yes. Yeah, it was invented in Australia. U shpik në Australi rreth 5 vite më parë. And we have 3 venues in Australia. Dhe ne kemi 3 vende të tilla në Australi, 7 në Kinë, 1 tani në Evropë. Për të cilën jemi shumë të emocionuar që do të hapim këtë shtunën. Edhe shpresojmë të krijojmë të paktën 20 parqe të tilla në Evropë për 20 vitet e tjera. Për rajonin është Shqipëria e para? Për gjithë Evropën Shqipëria është e para, po. Është e para Shqipëria. Duket shumë premtuese e gjitha. Ka një interes dhe të madhë nga rajoni, nga Kosova, nga Macedonia. Pra interesi është shumë i madhë për çdo aktivitet. Disiplinat janë, si që thash, përveç se argëtuese dhe shëndet formuese. Po tani, Jurgen, këtu mund të organizohen grupe që prenotojnë oraret, që vinë apo individuale. Çdo lloj, qoftë individi, qoftë grupi, do të gjej veten në Latitude. Pra është programet që themelohen në Latitude i përshtaten si individit ashtu dhe grupit. Pra është
për çdo lloj grup moshe, çdo lloj grupi familjar, shoqëri. Mirë, ja ti marrim me radhë atë grup moshat. Se thashë ne nga 18 muajsh, 1 vjeç e gjysmë deri në 3, pastaj 3 deri në 5, dhe ja ti marrim me radhë nga 1 vjeç e gjysmë deri në 3. Çfarë aktivitetesh? Deri në 5. Deri në 5 është pra grup zona, total. Çfarë aktivitetesh mund kemi më specifikisht për këtë grup mosh? Sepse çfarë janë prindër tani me fëmijë apo gjyshrit që i mbajnë ata babysitter gjatë gjithë kohës, janë të interesuar që të vinë me fëmijët e vegjël? Of course. So we have a dedicated pra, ne kemi një zonë të dedikuar për ato që janë në moshën 5 vjeçare dhe në atë hapësir. Janë trampolina të vogla, janë mure ku mund të ngjiten, të cilat janë i vend të mbrojtur, pra do të kenë një vend të butë kur të zbresin nga muri. Më pas kemi një vend me disa kate, në të cilën ka disa pengesa, ka rëshqitse. Është një lloj aventure, mund ta themi, për fëmijët që janë në moshën 5 vjeçare. Siguria dhe higjiena janë dy meraqet që mund të jenë kryesisht për këtë moshë. Nuk keni pse shqetësoni fare për këtë lloj probleme në Latitude. Latitude ka një staf shumë të sofistikuar i cili u punësua për të kujdesur për zonën. Ne kujdesemi shumë mirë për fëmijët, ndërkohë që janë në parkun tonë. Edhe është një program të veçantë që kemi planifikuar për to dhe cilët mund targetohen dhe ku gjena kujdeset. Do të kujdestar aty që mund të rrinë pak minuta më qetë, prindrit ose... Dhe jenë 30 veta që do të punojnë gjatë gjithë kohës, do të jenë prezent aty. Pra çdo zonë ka stafin e vet, e cilë kujdeset që fëmijët ja kalojnë bukur, por gjithashtu për të siguruar që janë mirë, janë të sigurt. Parku është gjithashtu i certifikuar sipas standardeve australiane dhe është ndërtuar nga përvoja e inxhinierëve në Australi. Dhe kjo jep një siguri shumë të madhe kur vjen me këtë garanci edhe nga një vend që ka patur sukses deri tani. Absolutisht. Do me thënë, siguria në Latitude është e para, e dyta dhe e treta në listën tonë të punve dhe pastaj është çdo gjë tjetër. Po për grup moshën mbi, po themi, 60, mbi 70 vjeç, për ata që kanë dalë në pension, çfar mund të themi, çfar argëtimesh mund të gjenë aty? Kafe. Do doja, çfarë mund të ishte diçka që e përfshinte në aktivitet fizik? Një arsye më tepër pse vjen në Latitude? Apo mund të marrim pjesë? Absolut, aty Latitude ka dhe diçka që duke qenë prezent aty dhe dëshira dhe pasioni për të bërë diçka të lind vetvetiu. Pra normalisht çdo njerëz që vjen në Latitude nuk është se ka një eksperiencë, po themi, të madhe për këto disiplina, por në momentin që është aty, çdo njeri të paktën mund të bëj, të tentoj të bëj disa gjëra minimale për të parë dhe veten e ti në çfarë stati fizik mund të jetë. Pra është jo vetëm, mund themi, argëtim, po dhe sfidë me vetë veten. Pra në momentin që ti fillon dhe aktivizohesh në disiplinat e ndryshme, ti fillon kupton dhe merë guximin të ngjitesh 1 metër më lartë, ose të tentosh diçka më të sofistikuar radhës tjetër, pra çdo gjë ka një sistem, po themi, ngritje të shkathësisë, të lëvizjeve, të mënyrës se si e përdorim trupin tonë për të bërë truke të ndryshme. Stafet janë nga më të kualifikuarit, pra kemi staf profesional nga cirku, kemi staf nga Akademia Sportit, të gjithë janë të profilizuar në disiplinat të ndryshme, dhe një nga pjesët më të rëndësishme që kanë si staf është dhe të inkurajojnë njerëzit që të marrin përsipër guximin, të tentojnë diçka që ndoshta me sy të parë mund të mendojnë që nuk e bëjnë, por momentin që e marrin iniciativën për ta bërë, habiten me veten e tyre se çfarë mund të bëjnë. Absolutisht po. Për të bërë pjesë. Absolutisht po. Është një kënaqësi shumë e madhe për shembull kur shef fëmijë të vegjël që tentojnë 10 herë, 20 herë të bëjnë një diçka dhe momentin që arrin, vinë na përqafojnë, na thon faleminderit, do të gëzohen, është një eksperiencë që nuk t'jep vetëm kënaqësi nga aspekti se çfarë ka brenda, po të jep edhe një kënaqësi të madhe njerëzore kur shef fëmijët e vegjël që kryesisht po se vëmendje shkon aty. Po stafi i trajnuar për sa kohë, nga kush janë trajnuar?
So we have a team of 10 Australians. Pra kemi një ekip për 10 australianësh, nga ato merren me menaxhimin, ato kanë ardhur direkt nga Australia në Tiranë për të trajnuar stafin për 2 javë. So we do classroom pra ne bëjmë trajnime në klasë, por gjithashtu bëjmë dhe trajnime që zgjasin me ditë të tëra, duke u përpjekur dhe duke punuar me pajisje të cilat janë argëtuese, por merr gjithashtu edhe me sigurinë e gjimnastikës që për të siguruar që në fund të ditës të gjithë shkojnë të sigurt në shtëpi. Se tani meraku nuk është vetëm për ata që duhet i shtysh të guxojnë. Meraku është edhe për ata që janë shumë të guximshëm, edhe duhet ky stafi i trajnuar për t'i përmbajtur, për t'i këshilluar. Yeah, we want the kids to be ne duam që fëmijët të merren pjesë në aktivitetin duke ia kaluar mirë. Prindërit mund t'i bashkohen në katën e tyre ose stafi jon mund të kujdese për fëmijën ndërkohë që prindërit janë duke pirë kafe, hanë një drekë. Ne kemi një restoran fantastik për të ku mund të kalojnë kohën prindërit. Në fakt, ajo që kam dëgjuar më shpesh nga prindrit që i kanë fëmijët në një moshë, po themi të 9-vjeçares, apo që edhe të gjimnazit, është problemi që ku ti çosh, domthonë ti çosh fëmijët në qendra tregtare. Domthonë është kjo mundësia që ishte pritur? Unë mendoj që po, absolutisht po, sepse disiplinat që ne përcjellim nëpërmjet latitudit janë jo vetëm në sensin që t'japin një formim fizik, por dhe një formim psikologjik. Pra duke tentuar gjatë gjithë kohës që ti të ngjitesh më lart, ndoshta në murin, në shkëmbin e ngjitjes ose në trampolina, vetvetiu dhe fëmijët krijojnë një vetbesim dhe përtej disiplinës fizike. Pra dhe programet që ne dizenjojmë janë të dizenjuara në mënyrë të tillë që ato aftësi që fëmia fiton ti përdor dhe në jetën e përditshme dhe jo vetëm kur është në latitud. Dhe a do tjetë hyrja atje një hyrje shumë e shtrejnët? Një hyrje që paguan një bilet në total dhe mund shkosh kudo, apo është dedikuar si pas asaj që zgjedh si do të funksionojë? Jo, atëherë, hyrja është e prekshme për gjithë shtresën e popullatës shqiptare. Normalisht në momentin që hynë në latitud, ke dhe të drejtën të marrësh pjesë në të gjitha aktivitetet e latitud. Normalisht pra ka një pagesë total në fillim. Po, normalisht latitudë do të operoj dhe me formën e paketave për grupe, për individ, por në përgjithësi hyrja mund të jetë thjesht hyrje pa paketë, ku ti mund të marrësh pjesë në të gjitha aktivitetet që po themi rregulloria të lejon. Pra, arsyeja pse ne kemi zonën e fëmijëve të ndarë është sepse ajo është dizenjuar apo stafat duke pas parasysh fëmijët 5 vjeçar. Pra ka mbrojtje, çdo gjë është më e butë që fëmijët mos vriten, t'i japim kurajë fëmijëve të vegjël që të tentojnë dhe normalisht një rritur nuk mund të marr pjesë tek ajo e fëmijëve. Kështu që ka disa rregulla. Absolutisht, po, kid zone. Pra ne kemi dhe disa rregulla që janë për sigurinë e njerëzve që vinë në latitud, që duan respektuar, por nuk do të thotë se ato rregulla e bëjnë aktivitetin jo argëtues. Thjesht janë rregulla që duan respektuar për sigurinë individuale të personit. Unë di që do të ketë një hapje kështu për një publik më të përzjedhur nesër, por hapja e madhe, kur mund të vinë dhe drejtojnë gjithë prindrit, kur është? Hapja do të mbahet, hapja zyrtare është ditën e shtunë. Ne kemi një aktivitet për personat VIP, ditën e nesërme, për personat të veçantë, por hapja zyrtare është këtë fundjavë të shtunën. Të shtunën, në orën? 10 a.m. Në orën 10 të mëngjesit, në orën 10 të mëngjesit, ditën në shtunë. Gjëja parë, fëmijët mund shkojnë edhe të argëtohen nga dita e shtunë. Edhe njerë, do doja një përmbledhje, Peter, të asaj se çfarë mund të gjendet në latitud, që nga metrat katror, një përmbledhje gjithë disiplinave dhe lojrave të që mund të gjenden aty. So the latitude Tirana is pra latitude Tirana është 2500 metra katror. Ne kemi një pajisje të shkëlqyer kondicionerit. Pra ajri është i pastër, kur është ngrohtë, kur është vapi jashtë do të jetë freskët brenda. Latitude është vendi më i mirë ku mund të argëtohesh.
është vendi më i mirë në botë, ku mund të argëtosh në një godinë, brenda një godine. Kjo është një tesa më mirë që kemi ndërtuar në event në botë, dhe jemi shumë fat që kemi partnerë shumë të rëndësishëm që na kanë ndihmuar për të bërë të paktën 20 Latitude dhe për të bërë çka dhjetë duke filluar në Tirana. Shanet, një fjalë fundit edhe për ty, lidhur me atë që mund të gjendet në Latitude. Yes, I just like to. Po, ndo doja të thoja që në Latitude ne adhurojmë festat, dhe festimet dhe rastet e veçanta. Pra kemi zhvilluar një numër të ndryshëm paketash për ditëlindjesh, të ndryshme aktivitete në të cilat të veçanta, në të cilat njerëzit mund të vinë dhe të argëtohen në Latitude. Pra, jo vetëm targëtohemi, po edhe në rastet e festave, ditëlindjeve, këto gjitha mund të vjetë edhe. Është një dhimbje koke më pak, pasi stafi jon merret me çdo detaj të. A do të merrni dhe me organizimin, jo vetëm që vim prenotojmë vendin aty. Absolutisht. Prindi mund të vijë dhe thjesht relaksohet, shijoj partin dhe për çdo gjë mendojmë ne. Latitude. Absolutisht. Latitude që ka hapjen e madhe të shtunën në orën 10 të mëngjesit. Ju uroj suksese. Adresa. Adresa. Ja uroj prit. Publiku e kupton edhe këtu. Absolutisht. Kështu që besoj që edhe i gjithë atëherë adresa është tek rreth rrotullimi i Unazës së Re, sa fillon ngjitjen për në kombinat. Ne pas kemi afër fare një ato. Absolutisht. Pra, rreth rrotullimi dalja e parë që të nxjerr për në kombinat. Aty gjendet, megjithatë besoj. Gjithsesi në rrjetet sociale, në faqen tonë, po. Në gjitha këto Facebook, Instagram, gjitha. Ku mund të gjenden edhe oraret që hapet në 10 të mëngjesit, por kur mbyllet në dark? Në 10 të darkës. Në 10 të darkës. Pra qendra është operacionale 12 orë në ditë çdo ditë të javës. Nuk mbyllet kurr as për festa, as. Donë njerëzit mund t'i djegin të gjitha energjitë që kanë në çdo moment. Ai vetëm për ditë festave. Absolutisht po. Nevojshme për të the website, faqja e internetit is latitudeair.la. Al. Latitude Air, pik al. Pik al. Ju uroj suksese dhe shpresoj që të kënaqen fëmijët dhe të gjithë ata që do të vinë aty. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Ftesën e kemi në festë.